Përshëndetje shikues të nderuar me debatin e drejtë për drejtë argument këtu në TVM2 dhe TVM2 Sat. Tre muaj para mbajtjes së 6 zgjedhjeve presidenciale në Maqedoni, partitë politike kanë filluar taktizimet me emrat e mundshëm të kandidatëve të tyre për postin e presidentit. Ndonëse është e pasigurt se kush do të merë pjesë në garën presidenciale, tani më në opinion po përmenden edhe emrat të kandidatëve të mundshëm për president të Maqedonisë. A do të gajron subjektet politike me kandidat individual, konsensual apo mbipartiak, do të dihet në ditët e ardhme shumë të shpejt. Kandidatët e pavarur, pa mbështetjen e partive politike, pothuajse gjasat i kanë minimale për të shënuar fitore. Në opinion është aktualizuar edhe mbajtja e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare së bashku me ato presidencialet. Partit e blokut opozitar shqiptar dhe Maqedonas janë shpreh prombajtjes e zgjedhjeve parlamentare, por partit e koalicionit qeveritar ende nuk kanë marrë një vendim të prerë. Në panelin e sontëm në argument, ku do të bashkëbisedojmë për zgjedhjet presidenciale dhe mundësinë e mbajtjes së zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, tëftuarit e mi janë ish kandidatët për president të Maqedonisë, zoti Imer Selmani dhe zoti Zudi Gjelili. Safir të nderuar, mirë se erdhët në argument. Mirë se ju gjetëm. Mirë se ju gjetëm. Ashtu si që ceka gjendemi tre muaj para zgjedhjeve presidenciale në Maqedoni, ku partit politike të cilat më veç do të marrin pjesë në garën presidenciale, ende taktizojnë me emrat e kandidatëve të mundshëm. Zymer, pse ndodhë kjo në Maqedoni që në momentin e fundit të dihet kandidati? Vërtet, fështirë kësaj pyetje tipit një përgjigje shumë eksakte pse ndodh njëjta gjë, por shohim se na riciklohen. Gati çdo cikël zgjedhor, kandidatët njaf para skadimit të afatit ose bile ditën e fundit promovohen, një gjë që është në kundërshtim me vlerat më esenciale demokratike, ja vetëm të marrim shembullin e Shtetit Bashkuarat Amerikës, ku gati një vjet e më tepër, gati dy vjet e fundit, dihen kandidatët, qoftë republikan, qoftë demokrat, dhe ata garojnë tek elektorati për të përfituar përkrahjen e tyre. Kjo do të thotë te ne, se pse ditën e fundit, për shkak se mbështetja kryesisht vjen nga partitë politike dhe pritja për të fituar një kandidat si president shteti, pritet që të jetë mbështetja kryesore partijake. Ajo do të thotë se kemi pasur dhe vazhdojmë fatkesisht të kemi kandidat shumë partijak të mobilizuar, ose ti themi më mirë edhe luftar partijak të cilët bëhen president shteti, pastaj luajnë rolin e presidentit, po duke mbështetur më së shumti një parti politike, dhe të themi drejtën Maqedonia gati se nuk ka parë një kryetar shteti me gjithë tiparet e vërteta dhe një kryetari cili do të ishte kryetari gjithë qytetarëve të Republikës. Pa më parasysh fes, partisë politike, përkatësisë kombëtare e tjerë. Edhe tani, këtë cikël zgjedhor, ja tani shumë shpejt vinë dita kur duhet të promovohen kandidatët, ende shpekulohen 10 emra minimum tek majoranca qeveritare, opozita ende nuk ka dalë me një kandidat, edhe këtu, atë që ju shumë mirë e cekët në hyrje, pritet që prapë përkrahja kryesore i kandidatit të mundshëm të jenë nga partitë politike, a me atë edhe në varësia që finalisht të kemi një president, prap do në varet nga atë se sa do të ketë përkrahje nga partit ose partia politike, që do të thotë se prap Maqedonia nuk mund të ketë një president cilësor, i cili para se gjithash do të ketë interesin e qytetarit dhe ruajtjen e kushtetutës, ruajtjen e menaxhmentit ose qeverisjes së mirë, por tendenca edhe këtu është që të kemi një presidenti cili së pari do të shoh interesat e partisë e cila do ta kandidon dhe do t'ia mbështetje, e pastaj nëse ngel diçka edhe për qytetarët, që është një çështje shumë e gabuar, unë shpresoj se kjo kohë më është për nga fundi dhe në këto zgjedhje unë prej tani them se një kandidat i cili është kështu me petkun partijak i veshur, rënë se do të ketë gjasa të bëhet president. Për një arsye shumë të thjeshtë se mobilizimi qytetarëve për të dalur në zgjedhje do të jetë shumë i ulët dhe rrezikohet cenzusi i 40% që të arritet. Andaj do të jetë shumë e mençur që partitë politike të kenë një kandidat i cili nuk është ushtar partijak dhe petkun partijak i veshur, po një kandidat i cili do të jetë pak mbi partitë politike, që të kemi një president me të vërtetë ashtu siç na ka hijesë shtet. Po.
Zotri Gjelili, ashtu si që cekje dhe Zotri Meri, ndërsa në shtetet me një demokraci tani më të etabluar, dhjetë kandidati ndoshtë edhe një apo dy vite para se të organizuat gara presidenciale, tek ne jo vetëm opinioni, po edhe partit politike të cilët kandidojnë kandidatët, edhe ata ende nuk janë të qartë se me qarë kandidati duhet të dile. Po, me qenë se Republika e Macedonisë është një vend i vogël, dhe ka diku 1.800.000 votues, sa e di unë. Dhe me qenë se ki sistem i republikave parlamentare, nën kupton që presidenti është i varur, nuk është presidenti panvarur, si që është rasti me shtetet e bashkuarat Amerikës, ku presidenti ka kompetenca esenciale, thelpsore, dhe zgjidhet drejt për drejti prej elektoratit, derisa këtu presidenti është i varur për shkak se komunikimi i tij me organet shtetërore të pushteteve është vetëm i aspektit protokolar. Do me thonë ai nuk ka pjesë, nuk merr pjesë në të tre pushtetet dhe nuk paraqet pushtet të katër. Që do të thotë në këto sisteme, në republikat parlamentare, presidenti ndryshe qëtë edhe jo nuk ka ekzekutiv, do me thonë, është jo qeverisës. Dhe prandaj nuk japi shumë rëndësi që të ketë para pregaditje dhe mrenda partive zhvillon gara, por partit në përmes zgjedhjeve presidenciale do të dëshirojnë ta matin fuqinë e tyre, bile prandaj dhe bëhen kalkulime se do të ketë apo s'do të ketë bashkarisht me zgjedhjet presidenciale edhe zgjedhje parlamentare. Unë mendoj nuk do të ketë, për shkak se partit duan ta shofin fuqinë e tyre në zgjedhjet presidenciale, nëse në rundin e ditë, sidomos opozita është në dezavantazh, ndoshta edhe do t'i bojkotojnë zgjedhjet, që mos ketë, domethënë, mos ketë sukses. Dhe në atë rast, nëse nuk arrihet cenzusi, zgjedhjet anulohen për 3 muaj. Kështu që pozita, nëse është në avantazh, atëherë mbas 3 muajve do të organizohen zgjedhje ose në vjeshtë, dhe gjithë këto zgjedhje presidenciale do të shfrytëzohen për të vënë në gara partitë politike për të marrë forcat dhe për të aktivizuar strukturat e tyre partijake. Në qoftë se vetëm, ju lutem, mos të ta minimalizojmë funksionin e presidentit të shtetit të Maqedonisë. Maqedoni nuk ka fuqi ekzekutive si kur në Turqi, tani në Francë, ose në Rusi. Por në Maqedoni është presidenti fort. Gjersa zgjedhet drejt për drejt me votën e qytetarit, ka një mandat të fort, më thonë burimin e fuqis e thithën nga vetë vota e qytetarit drejt për drejt. E para, e dyta, presidenti shtetit është kryekomandanti i ushtrisë. Komandanti suprem. Komandanti suprem. I ushtrisë, e para, e dyta, emërtimet e ambasadorëve kalojnë në përmjet filtrin e presidentit, dhe më thonë, filtrin e presidentit, dhe më thonë, ai në politikën e jashme ka ndikim shumë të madhë. Pranimin e akreditimeve nga ambasadorët e huaj kalon tek presidenti. Agjencionin për zbulim, i cili është agjencion i shërbimi sekret në vete, i panvarur nga agencionet tjera që ka shteti, është drejt për drejt në kompetencat e presidentit. Mos las për antarët e gjykatës kushtetuese të cilët dy antar i propozon, do më thënë presidentit, do më thënë ka ndikim pastaj edhe në vendimarjet më të larta të gjyqësorit në vend. Ashtu që këto janë vetëm disa... Në vendimit e dekretimi i ligjeve nga parlamenti... Dekretimi i ligjeve dhe e pamne se fuqia një presidenti është, ja, Ivanovi tani mbaron shqyqir mandati, por e pamë se me një president problematik, që së meret vesht, në më thënë, ke shumë probleme, pastaj blokon... Në në tjetër nuk mori pjesë në asë një proces të rëndësishëm që kishte vendi tërkona, ishte jashtë loje. Du të thëmë, jo, ishte shumë brenda lojes gjatë mos dekretimit mandatit të Zaevit, kur pa me pas drejt, pa me sigurisht shumicën vëmëroja, vëmëroja nuk e kishë 60, nuk kishë 61 deputet që të mare mandatin formoj qeverin. Ivanovi i dha mandat, dhe ata së nformuan pastaj. Pastaj kur shumica tjetër e përdoftoj me numbra, me emra, se e kanë mandatin me 61 deputet së paku, i problematizoj, nuk i dha mandatin. Ashtu që tek neve nuk kemi presidenci ku Republika e Shqipërisë, ku zgjidhet
presidenti në parlament, ose në shumë shtete tjera. Dhe ai president zakonisht është më i dobët në kompetenca dhe burimin e fuqisë politike e merë nga deputetet, të cilët e zgjedhin me 2/3 ose në një formë tjetër, por nga vetë qytetarët të ne, dhe një president i mirë, këtu në Maqedoni, mund të jetë një korektor shumë i mirë, i bukur, ekzekutivit. Mund të ndimon dhe të stimulon pushtetin ekzekutiv, tani e kam fjallën për qeverin, të bëj punë të mira, por nga në tjetër një president jo i marrë të vesh, një president i mbrapsht, mund të bëj edhe shumë pengjesa. Neve na duhet një president i mirë, pro NATO, pro EU, tani, për arsye se Maqedonia me një kohë poshtë në NATO, mirë po ky mandat 5-vjeçari, presidentit të arshëm, do të konsumohet kryesisht me hyrje në Maqedonisë në NATO dhe me një grumbull reformash të cilët duhet realizuar vis-a-vis antarësimit tonë në bashkimin Europian. Duke patur parasysh të gjitha këto kompetenca, ekzistojnë në partitë politike, në statuset e tyre, se çfar kritere, çfar standarde, çfar kushte duhet të plotësoj një kandidat i mundshëm që ta përfaqësoj atë subjekt? Roli kryesor i presidentit është sa i përfaqëson shtetin brenda dhe jashtë në marrëdhënie ndërkombëtare. Mirë po, përsëri e them se në Republikën e Maqedonisë fuqinë ekzekutive e ka kryeministri, i cili zgjidhet nga shumica parlamentare, a është përjashtim, është rasti veçantë që presidenti në Maqedoni, edhe pse pak kompetenca zgjidhet drejt për zdretin në votime prej qytetarëve, prej votuesve. Mirë po, fuqinë ligjdhënës, fuqinë ekzekutive nuk e ka. Për shembull, roli i presidentit në, me pushtetin ligjdhënës. Ai ka të drejtë vetëm një herë në vit të drejtohet opinionit në përmes parlamentit. Pastaj ligjet është i detiruar të dekretone nëse ata e kalojnë leximin e ditë në parlament. Do me thonë me pushtetin ligjdhënës, i ka këto relacione, këto raporte, s'ka të drejtë vete, të vendone veto, dhe ka mundësi tjera që janë reguluar me kushtetut që janë mos pengon asgjë. Cilët janë në raportet me pushtetin ekzekutiv? Qeveria ja cakton buxhetin presidentit. Do me thanë, derisa qeveria ti cakton harxhimet presidentit dhe cili mund tjetë, do me dhanë, ndikimi presidentit në qeveri. Ai është komandanti suprem i forcave të armatosura, edhe në disa fusha tjera ka ndikim, për shembull cakton edhe tre anëtarë të këshillit të sigurimit, i cakton presidenti, i propozon edhe di anëtarë të këshillit gjithësor republikan, mirë po, paramendo parlamenti mund të ata propozime dhe mos ja kalone, dhe shpesher ka pas kompromise. Njenin do të kalojmë, ne mirë për tjetëri tjetë me propozimin to. Zoti Gjiral, të neve sistemi presidencial dhe parlamentar nuk është edhe anë që i kristal të nuk është i kristal, dhe që kuptohen që ne praktika të regoj që edhe një presidenti që është aktual, themi e kesh përdori në thojza. E ta është aspekti pozitiv. Në ta është një figurë si që përshkroj profilin e presidentit zotëri Merselmani, a i atër mund tjetë vetëm një plus në gjithë këtë, do me dhamë, politik bërgje, tjetë një plus që është një figurë pozitive, i cili do të reflektone pozitivisht dhe do të përcjele mesaje pozitive ndaj partive politike, komunikimin me partit politike, bashkëpunimin me ta, si dhe afrimin e tyre, për interesa shtetërore. Dakordohem plotësisht, mirë po, pse partit nuk japin shumë rëndësi, pikrisht është kjo që thashune, se po ti marrish të analizosh, Ivanovi ka qenë presidenti gafeve, presidenti cili asnjë kontribut nuk dha sa i përket gjithë këtyre proceseve për integrime, dhe në anën tjetër proceset ecën ashtu si ecën, duke u gjetë rrugdalje tjera. Shtymer, a mund të flasim edhe për çfar kushte, çfar standarde, çfar kriteret duhet të plotëson një kandidat në një parti politike për të ushtruar postën e presidentit të shtetit? Zakonisht, partit politike nuk ka ndonjë kriter brenda partis për kandidaturat, ato përcaktohen me ligj, dhe një kandidat duhet të jetë 40 vjeçar në mosh minimum, duhet mos jetë i dënuar, do të thonë, i plot me dënim të plot fuqishëm,
dhe nuk ka ndonjë kufizim tjetër, domethënë qendrim ket mbi 15 vjet. Po, qendrim në Maqedoni, në shtet. Në rastin kandidimit. Ashtu domethënë ku duhet ta ket, ashtu që nuk ka ndonjë profilizim shumë eksakt se cili mund të bëhet kandidat. Kandidat mund të bëhet çdo kush, i cili thjesht ka aftësinë dhe pretendimet të bëhet president shteti normal, po para së gjithash thashë, Maqedoni, duke ditë se skajshmërisht jemi një shoqëri e partizuar, ku poshtnalt gati se tepër se 2/3 janë të orientuar partiakisht qytetarët dhe votuesit Republikës Maqedonisë, kushti i themi kryesor është përkrahja partiake. Përkrahja partiake. Por do të cekë edhe një herë, kësaj radhe mund vetëm përkrahja partiake mos të jetë e bollshme, për arsye se ne e pam se me referendumin që u bajt para vitit të ri, me gjithë përkrahjet partiake që ja dhanë referendumit, dalja nuk arriti të kaloj 40%. Ashtu që një kandidat i cili është tipik partiak, mund të ketë shumë probleme me daljen, me stimulimin e daljes të qytetarëve për të votuar. Andaj, mendimi jem, është se një kandidat i mirë, i cili pretendon të jetë një president i gjithë qytetarëve të vendit, por pos duhet të ketë përkrahjen partiake, duhet të jetë edhe një person i cili mund të gëzojë një përkrahje jashtë kufive partiake. Tek qytetarët e rëndomt, edhe duhet të gëzojë një përkrahje, qofse është Maqedon, duhet së paku edhe shqiptarët të kenë një mendim pozitiv, po edhe kundërta, qofse nuk është Maqedon të jetë shqiptar, duhet edhe tek maqedonasit të pret përkrahje tek votuesit e rëndomt. Ashtu që është një detyrë e rëndë, nuk është e lehtë, dhe jo rastësisht tani shohin ato balonat se kush mund të jetë kandidati i mundshëm në këto zgjedhje. Syt janë të drejtuara kryesisht nga partitë në pushtet, për arsye se ata e përbëjnë tani shumicën parlamentare dhe pritet që një kandidat të jetë normal i nominuar nga ato parti. Zoti Ymer, do t'ja rikujtoj në një intervistë dhënë zërit të Amerikës në vitin 2009, kur ishit në garën për president të shtetit, mes tjera shkeni deklaruar se në Maqedoni ka ardhur koha për të thyer tabut që një kandidat i pakicës të merë votat e shumicës dhe anasjel tash. Ka ardha e kohë në Maqedoni? Po, ajo kohë u dëshmua me numrin e votave 2009-ën, unë edhe pse, do më thonë, shqiptar, arrita të marrë mbi 14.000 vota nga Maqedonia dhe nga bashkësitë etnike tjera më të vogla. Në zgjedhjet 2016-ës, në fund të vitit 2016, në zgjedhjet parlamentare, zoti Zoran Zaev, si kryetar, si lider i opozitës atërshme, arriti njësoj të marrë mes 20.000 dhe 50.000 vota të shqiptarëve. Tani, tabuja që të thehet alëm atëpër, kemi një kryetar parlamenti, i cili votua nga deputetët, por edhe deputetët janë shumica maqedonas, nuk janë shumica shqiptarë. Ashtu që kjo përdofton se kam qenë me drejtë 2009, dhe më thënë gjatë fushatës në vlerësimin, dhe une prej tani thamë, edhe pse një pjesë bukur e mire politikanëve sot ende mendoj se koha nuk është për president shqiptar, unë e thamë pse jo, unë e thamë, është koha, kam menduar dhe kam qenë i bindur se edhe 2009 ka mund të jetë koha, vetëm të rikujtoj pak opinionin, unë mora mbi 150.000 vota, fatkecia është në trungun të themi votues shqiptar që asaj kohë bëdia me kandidatin e vetë muar dhe kundë bishtat e 3-4.000 vota, po dëshoja më bërë dhe kundë të 30.000-35.000 vota. Që do të thotë se që si ishim bashkë, ne do të kishim bitë 200.000 vota dhe nga raundin e ditë do të ishte Ivanovi me mua, jo me Fërçkovski. Ashtu që nejse, është e kaluar, por do në thotë se koha punon dhe tabut janë thyër, tani pritet themi marveshjet e presidentit koncezual ose presidentit të marveshur, themi si ti themi, që të jetë një president i arshëm i vendit, dhe është mirë që bisedohet për këtë çështje, është mirë për arsye se një president i vendit duhet të bën ngjeshjen e qytetarëve. Do më thënë, duhet të punon dhe duhet t'i ketë kejt para kushtet që të bëjë kohezionin e mbrendshëm, se shumë na mungon vendu. Ne jemi ndarë edhe në vija etnike, maqedonasit janë ndarë kush komunista, kush konservativa, kush ngjatë, kush majtë, po nuk është më mirë edhe punët e shqiptarët. Edhe ne tek shqiptarët jemi të ndarë, ashtu që mirë është të zgjidhet një kandidat i cili do të arrinë edhe do të punon në këtë kohezionin e mbrendshëm dhe normal. Ne jemi vendi vogël si shtetë. Neve në duhet një president i cili do të në kryoj miqë
sa më shumë. Nuk flas vetëm miq në region, vetëm tek fiqinjët, por flas që do të na krijojnë miq në tërë botën. Ne si vend i vogël kemi nevojë për miq, nuk kemi nevojë për kundërshtar, a më së paktë kemi nevojë për një president i cili i ka mbyll dy herë të veta, sikur ky president në ikje, i cili nuk di vizitën e fundit ja bën në Jordanit. Mund të paramendoni. Maqedonia çfarë raporte, çfarë interesesh ka konkretisht me Jordanin, nuk mbaj mend ndonjë vizitë kështu më të rëndësishme në peshta që pasur vitin e fundit ose viteve të fundit. Neve na duhet një president i cili do të jetë brenda familjes, gjithë përfshirës, brenda familjes së NATO-s dhe EU-s. Zoti Xhelil, edhe pse jo ende zyrtare, në opinion më kanë filluar të përmenden edhe emra konkret të kandidatëve të mundshëm për postin e presidentit. Konkretisht lidhjet social-demokrate zyrtarisht do të anshpallë në kongresin që do të mbanë me 3 mars, por veç tani më kanë filluar të përmenden emrat dhe si dytë emrat të veçuar të lidhjet social-demokrate përmendet ministri aktual i punëve të brendshme Oliver Spasovski dhe Stevo Pendarovski. Dhe pse partitë kalkulojnë deri minutat e fundit, momentin e fundit do të kalkulojnë, përsëri është për të analizuar ajo që pa zotëri me Selmani, se shumë më rëndësi të arrijet cenzusi. Cenzusi do të jetë shumë vështirë të arrijet, për shkak se për të kalu një kandidat për president duhet diku mbi 720.000 vota. A ne jemi dëshmitar se referendumi i kishte 66.000 vota. Gjithset. Kështu që 660.000, diçka. Ashtu gjithset. Do me thënë, është problem, përshkak se ne çdo ditë dëgjojmë edhe për largime masovike të njerëzve prej Maqedonisë, edhe prej vendeve tjera të Ballkanit, të cilët shkojnë për të kërku jetë më të mirë. Edhe kure kemi parasysh edhe problemet që ka pas vendi me lista zgjedhore, të cilat ende janë të frirë, ndoshta edhe asë njerë së në mërima të cenzus, sa e di unë ishte njerë në bitë gjismën, pas ta e zdronë në 20% se nuk arrijështë. Edhe tash nëse opozita bojkoton, jam i sigur se zgjedhjet nuk mund të kalojnë, nuk do të ketë cenzus. Dhe prandaj është mirë të analizohet. Është mirë të analizohet gjendet një kompromis mes partive së paktën që janë qeveritare, pjesëmarrës në qeveri, edhe të ndiqet edhe interesimi opozitës sa do të jetë i sinqert dhe sa ata do të duan që këto procese të dështojnë, derisa ata e bojkotuan referendumin dhe nuk u arrit ajo cenzusi, mund të kalkulojnë që edhe ta bojkotojnë edhe zgjedhjet presidenciale të bojkotojnë që mos arrijet. Dhe prandaj nëse do të arrijnë mirë kuptim që të gjejnë një kandidat me konsenzus, do të ishte shumë mirë. Mirë po tash kush duhet të jetë ai kandidat, si duhet duket. Kandidatët partijak që përmendën të lidhje social-demokrate nuk janë kandidat konsenzusi, edhe janë kandidat të partisë më të madhe që është në qeveri. Po si duket ende edhe të qartë dhe partnerët e koalicionit nuk e kanë. Zoti Ymer, në një listë e cila doli në opinion, në emrin e 8 emrave, figuronte edhe emri i juaj, në fakt ishin 2 shqiptarë në atë listë, bëhet fjalë për kandidat konsensual që janë marrë vesh partnerët e koalicionit qeveritar, apo thjesht është vetëm një ide, thjesht është vetëm një propozim? Keni informata? Kam informata se gjysmake, nuk i kam të djerë në fundë, më thëmë, se i takon pyetjes së juaj, e di se emri im edhe disa emra tjerë, dhe më thënë, edhe ato emra të cilët i përmendët, po edhe tjerë emra ka, rotullohen si kandidat mundshëm të cilët do të ishin në garë për president vendi. Nuk e di, tregoj drejtën, a janë kandidat të marveshun ose nuk janë të marveshun, por e di se ka bëhen anketa mes qytetarëve, bëhen analizat, pikërisht për dy arsye, e para për një president të mirë të vendit, edhe e dyta, kush mund të stimulon qytetarët dhe të motivon që të dalin në zgjedhje. Për arsye se kemi parasysh faktin, në qoftë se nuk kemi dalje 40% plus një votues, ne dështojmë këto zgjedhje, vendi jonë shkon një krizë të re, do të kemi një president të përkohshëm, ose një ushtrues detyre, kryetarin e parlamentit, që nuk ka gjë e keqe, por do t'i hym hapjes së kushtetutës. Më do të duhet hapet kushtetuta,
një hapje kushtetutës ne e pam se sa na kushtoi si ko, por sa kushtoi edhe në pazarlëqet për sigurimin e 2/3 të votave. Më thanë, mos harrojmë se kur hapet njerë kushtetuta tani prap, prap do të kemi kërkesat të ndryshme, prap do të kemi falje në thojza të atyre të cilët do të kërkojnë shërbime të ndryshme për votën e tyre në parlament, dhe thjesht një humbje kohe në vend se të bëjmë reforma dhe të arrim të bëhemi pjesë e NATO-s 2019, të hapim dyert për bashkangjitje në EU me gjitha ato reformat cilët priten të ne do të mirem me vetveten. Ashtu që neve nuk na konvenojnë zgjedhjet të dështuara, andaj mendoj se edhe këtu janë partitë politike, ata mundohen të japin disa emra, por nga një tjetër kujtoj se janë të kujdesshëm, qoftë LSDM-ja, qoftë BDI-ja, në favorizimin e ndonjë kandidati. Dhe besoj se gjerë momentin e fundit shumë mirë do të matin, se kush mund tjetë ai kandidati i cili jo vetëm votuesit e LSDM-s dhe BTI-s, po do të mund të marrë vota edhe nga 1/3 qytetarëve të cilët zakonisht janë të papërcaktuar. Zakonisht ata janë të cilët lëvizin nga e gjata, nga e majta, LSDM, VMRO, BDI, shoqëria civile dhe shoqëria civile e cila nuk ndonjëherë edhe din bojkoton, nuk del në zgjedhje etj etj. Ashtu që me të vërtetë është një sfidë shumë e madhe këto zgjedhje edhe pse shpesh ne kemi kaluar shumë shpejt si zgjedhje presidenciale. Nuk janë zgjedhje të lehta, do të jenë zgjedhje të vështira, me gjithë rrezikun që opozita nuk i besohet opozitës Maqedonisë sot. Ata mund të thonë gjerë në minutin e fundit se nuk do të bojkotojnë zgjedhjet, po në raundin e dytë mund të gjejnë 100.000 arsye që të themi se i bojkotojmë zgjedhjet dhe shteti të ngel rrugës. Vetëm ta përfundoj, opozita Maqedonisë flas, ka interes dështoj kjo qeveri. Për shkak se më keq për ata nuk bëhet, mund të bëhet më mirë. Ata janë një totalisht një opozite pa organizuar, janë me një kryetar partije i cili ka një kredibilitet shumë të lehatshëm, ende asgjë gati nuk ka vënë brenda partisë vet. I kanë 8 deputetë të cilët nuk i kanë fare në kontroll, e kanë ish shefin e sigurimit Mjallkovin të cilët nuk e kanë fare në kontroll, e kanë ish kryetarin e tyre i cili ju ka hikur, domethënë, ata duan të bëjnë një reset vetvetes dhe parlamentit. Andaj ata më keq nuk dalën, ata mund të dalën vetëm më mirë nga kjo se janë. Ashtu që atyre jo konvenon të kenë zgjedhje të parakoshme, po sikur edhe mos i fitojnë zgjedhjet, për shkak se do t'i forcojnë pozicionet e tyre. Vendi ton nuk mundet të jep luksuzin e dështimit të zgjedhjeve presidenciale, por duhet të shkohet në zgjedhje të sigurta. A mos flasim për zgjedhjet parlamentare, të cilët shumë duhet matur hesapin, për arsye se rikomponimi eventualisht i qeverisë do të thotë për shtetin një katastrofë e paparashiquar, ose nga e gatshmja të shkojmë në veresi. Besoj se vetëm në qoftë se qeveria aktuale dhe partitë politike aktuale, ose ti themi më mirë, të jem më precis, për vetveten do të kisha dëshiruar gjithë partitë politike dhe subjektet të cilat e përkrahën ndryshimin e kushtetutës në parlament, të jenë ata të cilat në qoftë se shkojmë në zgjedhje parakoshme, të jenë me një blok. Këtu flas për gjithë partitë politike shqiptare, të cilat dhanë votat e veta për ndryshimin e kushtetutës dhe LSDM-n me partnerët më të vegjël, të jenë me një blok dhe të kemi atëherë një riqeverisje dhe një siguri e 2/3 të reja. Ajo do të ishtë një opcion, ndoshta që duhet mirë analizuar, është vështirë të arrijet, për arsye se veçanërisht tek partitë politike shqiptare, opozitë dhe pushtet, kemi një kacafyqje. Opozita shqiptare ndin vetën se shumë më mirë do të kalon në zgjedhjet e ardhshme, që mund të jetë realitet, por edhe këtu duhet mirë matur dhe për hir ndoshta të interesave shumë më të mëdha të qytetarëve, jo të partive politike, ndoshta duhet menduar edhe në këtë variant. Zoti, kur flasim për kandidatin konsensual, gjë kemi parasysh arritjen e një marrëveshje eventuale mes LSDM-s dhe BDI-s. Askush deri më tani në opinion Barspaku nuk ka folur për arritjen e një kandidati konsensual në mesin e blokut politik shqiptar. Publikisht jo, mirë, po këtu në çështje të caktuara janë përmend disa emra si kandidat që janë të kapshëm edhe për partinë shqiptare në pushtet. Me një fjallë ata kërkojnë një kandidat i cili dhe tishtë edhe shqiptar edhe Macedon, pak shqiptar, pak Macedon, edhe janë duke gjetë një që dhe fletë gjurë shqipe dhe ndoshta
si emër ai në një moment mund edhe të paraqitet edhe publikisht. Kështu që a do të kishte qenë zgjedhja, jo, unë mendoj se jo, zgjedhje, për shkak se përsëri mes partive, mes dy partive që janë partnerët koalicionit do të ketë marrëveshje tjera për vende, për vende për ndarje kulaçi. Zakonisht edhe në zgjedhjet presidenciale janë bën marrëveshje nëse unë si parti partner koalicioni e mbështesim kandidatin tuaj, çfarë fitoj pas asaj? Do me dhanë dhe një ministri plus, dhe një ambasador plus, e kështu me radhë, dhe ndoshta partia shqiptare në pushtet me qëllim e forson këtë tezën e kandidatit konsensual që të arritë çmimin në pozicionimin e vetë në qeveri. Nuk besoj se ka një figure tillë që do të kishte qenë i lidhje social-demokrate dhe do të kishim përkratë të gjithë. Përsëri duhet kërkot jashtë asaj, tjetë s'paktën neutral tjetë. Për shembull, si Imer Selmani, që nuk është aktiv në asë njënën prej partive, dhe tash mund tjetë kandidat kompromisi, nëse e ka radhën, ose ka artë koha që tjetë shqiptar. Partit opozitane po dërgojnë sinjale se ja ishte fundit partia Besa e Bilal Kasamit, e që dhe thotë se nëse arrijet do një konsensus për kandidat konsensual në blokun politik shqiptar, ata do të japin për krahje të plot ati kandidat. E tash kam dëgjuar edhe këtë. Duke ditë tash partit që jam pjesëmarrëse qeveri se është çështje delikate kjo çështje e presidentit, ndoshta shkojnë me qëllim që të hapët përsëri kushtetuta dhe të zgjidhët, do me dhanë, të zgjidhët çështje e presidentit, që në të ardhmen presidentit të zgjidhët në përmes deputetve në kuvent. Stymer, partia opozitare Macedonas, e cila po këmbgullë, zyrtarisht ka inicuar shpërbër, ide në propozimi për shpërbërjen e parlamentit, dhe sidomos po kur jemi të kë zgjedhjet presidenciale, ata deri më tani zyrtarisht deputeti Vlatko Gjorqev është kandiduar për president të shtetit, jo zyrtarisht, përmendën edhe disa emra, por ajo që kove të fundi doli në opinion, përmendën profesor, në veçanti profesor universitar, përmendën të Savo Klimovski, Gordana, profesoresha e fakultetit juridik, është kjo një lojë të themi, të kthemi pak më mbrapa si në kohën se edhe Gjorgji Ivanov kur u propozua si një kandidat i esnafit të them akademik dhe pastaj doli një partizan i fort i partisë e cila e propozoi, luan opozita maqedonase me lojën e kandidatëve për president shteti? Të dy këto embra të cilët ju i cekët, dhe profesoresha Gordana dhe Savo Klimovski, janë më vëmëro se vetë vëmëroja. Ashtu që në qovë se 2009 për Ivanovi nuk dita as kush ishte, barën së paktu, unë, edhe se kam qenë në rrjedhët politike, po nuk ka qenë një emër i cili këshu ka pas në një qëndrim, thush, politik. Kurse edhe Gordana, edhe Savo Klimovski, vitet e fundit, ata janë mbrojtës të kauzës ose ides të vëmëros shumë më tepër se sa Vlatko Gjorqevi. Ashtu që këto nuk do të mund të vëmëroja të luaj reprizën e 2009, për arsye se këta janë veçma njerës të cilët identifikohen me vëmëron, dhe nuk kanë do një autoritet që mund jashtë vëmëros të mledhin do një përkrahje. Bile, besoj se edhe mbrenda vëmëros të shumë të kemë problem, për arsye se edhe nga vetë vëmëroja për nuk identifikohen si ti themi kontribues të mbrendshëm të strukturave partijake etjere etjere. Vëmëra do pomenet e ka shumë shtirë gjenë një kandidat, nuk kanë të kryuar, nuk e ka edhe më lehet lesë dhe moja, por vetë pushteti, qeverisja, jep një mundësi, një avantash. Gjithmonë ka dhanë dhe prap jep. Kurse vëmëroja ka shumë problem të ketë një kandidat të mirë, andaj ata mund të kenë një, dy, tre kandidat, do të vendosin në qëfë se nuk bojkotojnë, do të vendosim për një kandidat, por sa për qenë në garë, kurse pa pretendime, nuk prej tani thamë, ata nuk mund të pretendojnë në asë një mënyrë, asë teorike për një fitore, për arsye se vetë do të dalin më dobot se nga lesë dhe meja, vetë do më thanë, kurse nga në tjetër ata nuk kanë përkraje nga asë një votuës jashtë vëmëros, nuk kam përkrahje, më thanë, nuk mund të pret një president i arshëm, pa me pas përkrahje në mirë malet të votuesve
shqiptar, a do t'jen 5.000, 10.000, 20.000 vota, 30.000, nuk e di sa. 200.000 ishin për referendum. Por, do më thënë, nuk mund të ketë pretendime, ashtu që ata do të marrin vetëm sa për të marrë pjesë, pa ndonjë seriozitet, po me sherë mund të marrin pjesë, dhe mund të bëjnë sherë të cilët mund të në kushtojnë neve si shtetë. Parandaj, partit në pushtet dhe partit pro-europiane, këtu flasë për gjithë partit politike jashtë vëmëros, duhet jenë shumë vigilente në këtë drejtim, mos të hy në kurthat e vëmëros. Për arsye se thash, vëmëros i konvenon, qytetarët të jenë sa më të dëshpruar, i konvenon që të hupje Macedonia një vjet, dy vjet, tre vjet ko, e ata sa më shpejt të kthehen në pushtet. Andaj, nuk presun të mirë diçka nga ata, por pres një gjakftohtësi dhe mendje hollësi nga partitë të cilët janë për Maqedoninë për të antarësuar si vjetë 2019 në NATO, janë për të filluar negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian, dhe janë për një qeverisje të mirë dhe reforma para se gjithash në gjyqësi, në drejtësi dhe krijimin ambientit më të mirë për vendet pune dhe për një standard më të mirë. Ashtu që këtu pres unë të dilet me ide dhe me propozime dhe me një strategji shumë konkrete. Nga vëmëroja duhet kemi shumë kujdes. A mund zëtë zëtë të danë që gjdo parti, gjdo subjekt politik të garon me kandidat të vetë? Dhe a është kjo në favor para se gjitha të elektoratë shqiptarë? Ta partitë është interesant se ato, edhe pse e dinë se nuk mund të fitone kandidati i tire, ato duhet që t'i venë në levizje makineri të tire partijake. T'i venë në levizje struktura që ti kënë të gatshme për zgjedhjet tjera parlamentare e kështu me radhë. Dhe nëse analizojmë tash dy partit më të mëdha, Maqedonas edhe Vëmëroja edhe Lidhja Socialdemokrate janë duke bë hulumtime që do me vënë do të nxjerrin kandidat. Opozita shqiptare gjithashtu është deklaruar se do të nxjerrin kandidat. Në këtë situatë, partia shqiptare që është pjesëmarrëse në qeveri do të jetë detyruar që të rrunë e votuesit të vetë, që edhe ajo futët ngarë me gjitha strukturat e veta partijake, ndoshta edhe ata do nxjerrin kandidat. Kështu që në rundin e parë është e mundur të ketë më tepër kandidat. Mirë, por pastaj në rundin e dytë shkojnë dy kandidatët që do të marrin më tepër vota prej qerve, me kusht që ai që është i pari, nëse nuk i merë ma të e përse gjismën e votave nga lista e votuesve, që nuk mund ndodhe. Kështu që për ti matë forcët, është e mundur të ketë ma shumë kandidat, dhe pastaj tërkohën në rundin e ditë do të ketë marveshje të reja, do të ketë kompromise, do të bëtë, gjdo gjë do të bëtë e mundu, do të bëtë gjdo, do më thanë, përpjekje që të ketë sukses. Mirë po, problematikë do tjetë cenzusi. Zotimer, a është vështirë në Maqedoni të gjendet kandidat në bipartijak? Po, është vështirë, për arsye se shoqëria është e partizuar, partit janë shumë me interesat ngushta të rrethit të veprimit të tyre, po nuk është misioni pa mundur. Mu, themi ishtë një befasi shumë pozitive, kur Nikola Dimitrovi, ministri aktual i jashtëm, u nominua për ministr në qeverisjen e Zajevit. Ai nuk ishtë antari LSDM-s. Në qovë se identifikohet Nikola Dimitrovi, identifikohet me Vëmëro do Pëmënen, edhe nga prindrit, edhe nga vetvetja, edhe nga angazhimi i vetë, por viteve të fundit normal ishte i distancuar nga Vëmëroja, kishte punuar në, ti themi, në zbardhjen e gjithë atyre antivlerave të Vëmëros, dhe Zaevi vlerësoj dhe nominoj për Ministrë punëve të jashtme dhe nuk gaboj. Zoti Dimitrov bëri një punë shumë të mirë, ose një para punë, ndoshta nuk e bëri gjithë punën najse, se s'ka mund të bëje. Meritet më të mëdha i ka Zaevi për arritjen e marrëveshjes edhe me Bullgarinë, edhe me Greqinë, si kryeministër edhe si lider i LSDM-s, por Dimitrovi kryti një punë shumë të madhe, që nuk besoj se ndonjë kuadër tjetër i LSDM-s do të arritë të qatë punë të avoje. Ashtu që në qëfë se kemi pasur këshu një rast, kërë nominua ministri i punëve të jashtme, një kandidat i cili nuk i takoj të partisë politike, besoj se mund gjindat një kandidat i cili nuk i takon asaj partije,
por të krye të jetë një ushtrues detyre, pastaj një funksionar politik i cili do t'i krye shumë mirë punat. Thash, është detyrë, në qofse më pyetni mu kush mund t'a bëj atë punë, më thotë nuk kam një përgjigje për momentin. E kam për detyrë më shumë të ata qendrat analitike që do t'janë angazhuara, për shkak se tani sot ka instrumente të maqes së mendimit të qytetarëve dhe fokusimit të qytetarëve dhe nevojës të qytetarëve, dhe ashtu besoj se do të gjendet dhe shpresoj se do të gjendet. Kisha dëshiruar të jetë një kandidat i cili do t'i ofron qytetarët, do t'i ofron mes veti. Do t'i një urë bashkues. Bashkues pa tjetër, po edhe do të kisha dëshiruar që edhe pse shumë qytetarë tani, veçanërisht ata shqiptarë, mendojnë se rëndë është të ketë dy funksione të cilët mund të ushtrohen nga shqiptarët, pi tre funksioneve kryesore, do thonë kryeministri, kryetari shtetit dhe kryetari parlamentit, mund të ketë dy funksione, edhe unë jam i pajtimit se vështirë mund të presim tani të kemi edhe kryetar parlamenti, edhe kryetar shteti shqiptar, por a mund të ketë dhe një kombinim? Mirë po, kryeministri në këtë drejtim tha se në rast të tillë, atër do të duhet kryetari parlamentit të zëvendësohet. Po jo, po thash, pikërisht këtë dështë ta mbaroj fjalën, do të thonë, mirë po, ka kombinimi se si edhe si bëhet, për arsye se kryetari parlamentit zgjidhet nga vetë shumica e thjeshtë parlamentare, do të thonë është një ditë punë, kur gjama tepër. Ashtu që ka mënyrë edhe punë se si kryhet. Unë prapë thëmë, jo për vetësa për ta thonë, do të ishtë shumë më mirë këtë moment, dhe jam shumë i sigurt për të mirën e gjithë qytetarëve, për të mirën e shtetit, e vendit, një president të jetë shqiptar. Besoni se do të kryte punën shumë më mirë se çdo kandidat tjetër Maqedon. Nuk paragjikoj pse është Maqedon, se nuk do të kryte punën si duhet. Por, u vërtetua edhe me kryetarin e parlamentit, se një shqiptar i cili nuk anon nga e gjatë ose nga e majta atë shumë Maqedonase, një shqiptar i cili nuk është i ngarkuar me frustrime personale, se Maqedonasit një pjesë e madhe u lënduan nga ndryshimet kushtetuese. Jo humbën identitetin si mbas tyre, jo disa menduan se janë tradhtarë. Do me thonë, kush do tjetë një kandidat ose një president i arshëm, do të identifikohet me ndo një rrymë mbrenda lojtë të tyre, ose mbrenda sojtë të tyre. Një kandidat edhe një president i arshëm shqiptar mund mos të babon qefin as një nësëpare, as pales tjetër, po mund të jetë më e miri për shtetin. Zoti Gjelili, duke patur parasysh atmosferën e përgjithshme në veçanti politike në Maqedoni pas ndryshimeve kushtetuese, pas ratifikimit të marrëveshjes së Prespës dhe në veçanti të miratimit të ligjit për gjuhat, a vlerësoni se ka gjasa reale që një kandidat, por le të jetë edhe ai bipartiak, le të jetë elitës intelektuale apo i biznesit, që të ketë mundësi të zgjidhet presidenti i shtetit? Shqiptar. Pa. Unë nga moti jam deklaruar se në Maqedoni, po të kishte qenë kryetari shtetit, apo kryeministri shqiptar, Maqedonia që moti do të kishte qenë antare e NATO-s. Shqiptarët kanë qenë ata të cilët e kanë bajt kursin e orientimit të vendit. Shqiptarët edhe në rrethanat e fundit, ishin ata të cilët vendosën për ndryshimet esenciale, për një qeveri e cila premtoj se barazia do tjetë sinimi kryesori saj, për një qeveri e cila do të bëj vendin tjetë për të gjithi barabart, pa para gjikime, ku të gjithë do tjenë të lirë dhe të knaqur dhe të gjithë do të duan vendin një loj. Jam thelli bindur se një president shqiptar do të kishte kontribuar te i mase që Maqedonia sa ma shpejt t'i afrohet edhe antarësimit në Bashkimin Evropian. Për shkak se rrethanat dhe regioni ku ne jetojmë dëshmon se shqiptarët si në Kosovë, ashtu edhe në Shqipëri, janë shumë qartë të përcaktuar sa i përket të ardhmes së tyre. Shqipëria llogaritet si vendi alat shumë i madh
i shteteve të Unionit Evropian dhe të shteteve të bashkuara. Kosova gjithashtu. Këtu vetëm disa forca pro-ruse me ndikim nga Serbia kanë qenë pengese vogël të cilët kanë dash të japin kahje tjetër situatave në dhe. Mirë po ishin shqiptarët ata të cilët të vendosur maksimalisht kontribuan që të ikalohet kjo situatë. Dhe kam vrejtë se për këtë është mirë njohës edhe kryeministri Zoran Zaev, edhe forcat tjera progresive, për këtë janë mirë njohës edhe autoritetet nga Këshilli i Evropës, edhe nga faktori ndërkombëtar, sidomos nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do me thënë, ne kemi qenë ndoshta faktori kryesor që vendi arriti më në fundi të ikaloj disa bariera që kanë qenë gati se një çerek sheku. Dhe mendoj se nuk do të ishte gabim, dhe nëse pala tjetër arrin ta tejkaloj veten dhe nxjerrin një kandidat të Përbashkët Shqiptar, i cili do të kishte marrë para së gjithash 250.000 deri në 300.000 vota shqiptare, dhe nëse partia në pushtet me zgjedhjet lokale arriti të binde qytetarët se kjo rrugë është e vetmja, dhe nëse ata ende janë besnik këti koncepti, besoj sa i kandidatë dhe do të fiton të cenzusin dhe do të ishte një zgjidhje shumë e mirë për vendin dhe për të gjithë qytetarët e vetë. Zotë Ymer, këtë pjesën e blokut për zgjedhjet presidenciale do të kisha përmbyllur dhe matë se sa vështirë do tjetë arritja e konsensusit prej 20% plus 1 për të qenë zgjedhjet e sukseshme presidenciale? Se gjithë një këtë po e flasë duke patur parasysh rezultatet nga referendumi i 30 shtatorit. Çka nëse dështon këtë aspekt? Këtu nuk është se për ta hedhur këtë parashikim, se mund të jenë edhe jo të sukseshme këto zgjedhje, jo të sukseshme më doj në drejtim të mos daljes së 20%-shit. Zotëriu e ceki me numër, 723.000 duhet dalin në ditën e votimit për të votuar. Ne e pam se nuk kemi me gjithë angazhimin e gjithë partive politike shqiptare. Dolën shqiptarët, u votua sa u votu. LSDM-ja u angazhu maksimalisht, por hajde të themi kesh një krav brenda LSDM-s i cili nuk dol në referendum. Do shtato e kanë pak më tepër kapacitetin e daljes, do më thonë, me një mobilizim maksimal si parti politike. Po sikur se edhe aty pak të shtohet kapaciteti i daljes, duhet një kandidat ideal të jetë që ti mobilizon gjithë qytetarët shqiptarë, atë jenë 250.000 votues, para me doni, duhet dalin gjithë shqiptarët, të cilët dolen në referendum, të votojnë kandidatin e arshëm për president, dhe gjithë LSDM-ja të jetë maksimalisht përkushtuar, pa përçarje mbrenda, a informatat janë se ato kanë telashet mbrendshme. Tani nuk e dim lobit e tyre se sa mundet me kacafyqje të dalin, ose me pasoja mund të dalin pas këti procesit të mbrendshëm të një zgjedhje se kandidatit. Ashtu që reziku është shumë i madhë për mos arritje në cenzusit të 20% plus një votues, duke gjithmonë llogaritur në mundësinë që vëmërohen momentin e fundit. Një ditë për para ti bojkoton zgjedhjet të datë, jo raundin e parë, për raundin e dytë. Ashtu që këtu janë edhe gjithë ato shpekulimet se qeveria dhe shumica parlamentare pregaditet eventualisht që të siguron daljen, sikur se që e bani 14-ën, kur e bëni vëmëroja me BDI-n atërës që raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale ta lidhin me daljet ose me zgjedhjet parlamentare, njëjtën tani si mundësi janë duke analizuar edhe vetë partitë politike në pushtet, lëse dhe mëja para si gjithash, po këtu tani kemi një situatë krejtësisht tjetër, përshkak se fuqit edhe për zgjedhjet parlamentare nuk janë, sikur vëmëroja që ishte shumë superiore, flasë për 2014-ën, vizavi LSDM-s, edhe BDI-ja kishtë një fuqi shumë më të madhe, dhe më thënë, vizavi partive tjera opozitare shqiptare. Tani kemi një balans të fuqive, që nuk garanton një rezultat shumë më të mirë, se këto numrat të cilët i kemi në parlament. Ashtu që e vetëmja situatë është që mos të kemi zgjedhje të dështuara dhe mos të rizikohet me zgjedhje parakoshme komplet të natollëvitet sistemi dhe radhiqe e fuqive politike, të shkohet me sa më shumë me një kandidat dhe me një platform, se dhe kandidati duhet dale shumë me ofertë.
oferta duhet të jetë shumë gjithëpërfshirëse, shumë unifikuese, shumë pro interesave të gjithë atyre të cilët do të identifikojnë idenë dhe dëshirën, vullnetin e vetë politikë si votues me ofertën e kandidatit të mundshëm për president. Ashtu që them është një punë shumë serioze e cila kërkon shumë kohë edhe një vendim shumë të pjekur. Vendimet të tipit do dalun me kandidatin tem se jam vetëm pjesë e qeverisë nuk do të kalojnë. Mund të kemi dështim dhe mund të kemi plasaritje dhe mund të kemi qalosje të cilët mund të jenë me pasuaj shumë të mëdha. Zoti Gjelili, është aktualizuar tema se edhe mbajtja e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare së bashku me ato presidenciale. Cili është mendimi juaj? Maqedonia ka nevojë për zgjedhje të parakohshme parlamentare? Jo. Maqedonia nuk ka nevojë për zgjedhje të parakohshme parlamentare, mirë po, nga frika se nuk do të ketë sukses në zgjedhjet presidenciale, atëherë si variant rezerv është që të mbahen bashk zgjedhjet parlamentare me ata presidenciale që të rritet domethënë pjesëmarrja e votuesve në zgjedhje. Se përndryshe shumica parlamentare e tanishme ka numra të mjaftueshëm, nuk ka krizë, nuk është në pragun e shifrave, domethënë ka shifra të mjaftueshme bile edhe 2/3 të votave që bënë ndryshimet kushtetuese. Ndoshta në këtë qeveri shumë të zgjeruar, ka disa grupe të vogla, parti që pa merita u futën, si rezultati numrave, dhe ndoshta ato në funksionimin e qeverisë mund të jenë penges, për shkak se çdo parti kur qeverisën me vendin donë ta ketë situatën pastër, të ketë një partner koalicioni, që edhe rezultatet, edhe dështimet, t'i bartin vetë. A kur është shumë e zgjeruar, ka mundësi që grupet të caktuara... Kulaqet të ndahet në shumë pjesë. Ndahet në shumë pjesë dhe ka mundësi që edhe mos i kesh situatën në kontrol. Dhe kuj do t'i kishte konvenu në këtë moment të ketë zgjedhje të parakoshme edhe parlamentare. Do është e i konvenon opozitës. Për shkak se opozita tash don atë mlefin, atë paknatësin, atë mos sigurin, atë që tha dhe i meri sa ta ndjenë se kanë humbë diçka, se kanë humbë emrin e shtetit, se ndoshta do të pasojnë edhe disa gjëra tjera, se ndoshta ajo kalkulon që tash ai mlef të kalonë në ndëshkim, ndaj lidhje social-demokrate. Kush tjetër ka opozita shqiptare, ka nevoj, dëshiron ta mate forcën, për shkak se numrat që i kanë në parlament nuk korespondojnë me votat që i kanë marrë në zgjedhjet lokale. Për shembull, Alianca ka gjysmën e Pologut, atë 3-4 komuna ka. Dhe realisht Alianca mund të ketë 50,000 votues, a ka vetëm 2 deputet. Edhe tash kujt tjetër i konvenon? I konvenon edhe partive tjera më të vogla, të cilat ndoshta duan që të forcojnë radhët e vetë. Nuk i konvenon lidhje social-demokrate për shkak se gjithë ki proces, gjithë këto hapa që u bënë, para mendoni, kemi situatë tjetër që në votime të dalim përsëri të barabartë dhe gjithaj procesit marret mbrapshtën për shkak se kryetari aktuali VMR-s ka thanë se rasti parë që ne do të fitojmë, ne do të korrigjojmë. Do të korrigjojmë, do me thanë, marrëveshjen e Prespës. Zoti Merë, është shumë normal që partitë e blokut opozitar, qoftë shqiptar, apo edhe të Maqedonas, në krye me VMRO DPMN-in, që janë për zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Mirë po ka edhe njohës, analist të brendshëm, që thonë se pas arritjes së marrëveshjes së Prespës, pas ndryshimit të emrit, është shumë legjitime që partit politike të dalin të mbasin vetën tek elektorati. Por deri më sot, ne nuk kemi ndonjë vendim të prerë të dy partive më të mëdha të koalicionit qeveritar, Lidhje Social-Demokrate dhe Bashkimi Demokratik për Integrim. Tani nuk duhet shumë tjetë as analist, as njohës tepër i madh ekspert politik, të shoh vetëm anketat e fundit të cilët janë publikuar, nga burimet të ndryshme,
të promovuara ndoshta para një, dy ose tre muajve, shohëm se ende LSDM-ja, kur flasim për krahjen tek Maqedonasit, ka më pak përkrahje se sa VMRO-ja. LSDM-ja, së bashku me votuesit shqiptar, është parti më e fortë, më e madhe, më e përkrahur, mirë po, me shqiptarët. Bile, anketat e fundit të regojshin se LSDM-ja ka më tepër përkrahje edhe sa nga vetë BDI-ja sa i takon përkrahje së votuesve shqiptarë, ose gati është edhe kundë me BDI. Gja që të regon se LSDM-ja nuk ka komoditetin e math të dalet të garoje me VMRO-n, se në qofë se ndahen votat, shqiptarët votojnë për partitë politike shqiptare dhe Maqedonasit të votojnë për partitë politike maqedonase, do tjetë shumë problem LSDM-ja të fiton. A mund të ndahet, nuk është asgjë e pamundshme. Për arsye se një pjesë e qytetarëve shqiptar pritshin shumë më tepër nga kjo qeveri, veçërisht nga LSDM-ja, kanë ndjenjën, nga një anë, ka një kënaqësi se ja u arrit kompromisi me Greqinë, u zgjedhën dy çështje shumë të mëdha. Bullgaria më çështje më e vogël, Greqia shumë më e madhe, më thonë, syrimi ndaj shqiptarëve, integrimi në NATO dhe bashkimin Europian, bëhet realitet. Dhe këtu janë shqiptarët në përgjithsi shumë mirë njohës dhe votën e tyre që e kanë votuar e ndjenjë si një investim të mirë. Kanë votuar, kanë investuar dhe kanë përfituar për arsye se Maqedonia bëhet antare e NATO-s dhe EU-s. Hynë në familjen e madhe ku është Amerika, Shqipëria, Kosova, vendet e bashkimit Europian. Mirë po, nga ana tjetër, rezultatet konkrete të jetës më cilësore mungojnë. Kemi sinqert. Raportin e fundit për investimet kapitale, a investimet kapitale shtetërore janë motori kryesor që lëvizën ekonomi, treguan se 2018 ne kemi pas rekord të keq të ullët negativ, sa i takon realizimit të investimeve kapitale. Gjithë shka ndërpre. Ekonomia është shumë e ngadalësuar. Janë shifra të mira, numrat të mira, rritja ekonomike, industriale, mirë po të janë letër. E dim që është letër? Për asyje se ti themi pasqyrën e mirë të këtyre numrave na e bëjnë vetëm firmat dhe kompanit e mdhaja të cilët punojnë në zonat e lira ekonomike. Ata, ne jemi eksportues shumë i madh në Gjermani. Pika Maqedonia, çka eksporton? Në qovë se ato fabrikat të cilët nuk eksportojnë për Mercedesin, BMW-n, ose të cilët ne nuk i shohëm se çka prodhojnë bile, ata janë që na e përmisojnë neve pasqyrën ekonomike. Mos jenë ato, ne jemi katastrofë. Po, çka është përfitimi aty në ato zona ekonomike? Janë vetëm punëtorët të cilën marrin 200-300-400 euro rok, asgjë tjetër. Më thonë, bile, e pamë ne se ata kanë marë shumë të hollave nga bugjetit, shumë të mëdhaje, të mëmajshme, nga qeveria e kaluar, të cilët ishin sekret ose fshesi shtetërore, që nuk dieshin se sa kanë marë, dhe pamë se ato janë të paguara dhe të stërpaguara për çdo vend punë shumë. Ata neve nuk na e ndimojnë ekonominë e vendit. Ata e ndimojnë të ulim papunësin, mirë po një pun të madhe për rritjen ekonomike të vendit, gati se nuk bëjnë, shumë pak. Andaj, LSDM-ja dhe qeveria nuk mund të thirret të ndonjë betej të fituar sa i takon përmisimit të cilësisë jetës. Më thënë, në shëndetësi në shohëm për çdo ditë skandal pas skandalit. Kemi dështime në gjyqësi, domethënë prietimi qytetarëve sa i takon sistemi gjyqësor është shumë negativ. Ende s'kan filluar reformat. Nuk flasim për reformë. Ikja e Gruevskit. Faljet të cilat dita ditës ne i shohëm me ndryshimet e pajtimit i përjetojnë qytetarët si zhgënjim. Pse votuan 50.000 qytetar shqiptar LSDM-n dhe Zaevin? E votuan të arrëzojnë VMRO-n. Edhe për një premtim se do të vinë dita e drejtësisë sa më shpejt. Tani kemi këtu një zhgënjim. Ai nuk do të thotë se ata janë të zhgënjur komplet. Për arsye se ato janë të kënaqur nga vota e vet. Nuk janë atë. Nga vota e tyre se u arrit kompromisi me Greqinë, u ndryshu kushtetuta, dhe është një arritje shumë e madhe. Mirë po, nga ana tjetër nuk janë edhe aq të kënaqur. Andaj pikpyetja është se a do të mund votat të cilët u votuan për LSDM-n 2016 të priten prapë edhe në këtë vit. Edhe mos harrojmë, çdo vot tepër te LSDM-ja është humbje për BDI-n dhe partitë tjera politike shqiptare. Andaj, do të rikthehem, do të ishte më e mira, jo për partitë politike,
për qytetarët dhe për vendin, partitë të cilët përkrahën referendumin dhe votuan ndryshimin kushtetues, bëjnë një aleancë të madhe. Si mbas fuqive aktuale të cilët i zotojnë, me anketa, me analiza, bëjnë listë për bashkët, ne, ashtu se ashtu, pas çdo cikli zgjedhor, kemi qeveri me shumë parti politike. Kemi edhe Maqedonas edhe Shqiptar, ashtu? Pse mos e bëjmë para zgjedhjeve kësaj radhe? Për hir të integrimit të Maqedonisë në NATO dhe të reformave dhe të cilët do të realizuar për të integruar në BE. Dhe për hir të sigurimit dy tretave. Mos tani për një vot ne të kuqzohemi, lëshojeni, nuk e di sa të dënuar, ose ndryshojni ligjin që mos i kape prokuroria speciale të mund, ose ndryshojni ligjin që bombat mos të jenë fuqi argumentit pas taj gjatë procesimit të lëndëve. Më thamë, ne e shpartalojmë sistemin juridik, duke bërë pazarlëke, pas taj me një vot në parlament. Pse mos i sigurojmë dy tretat në start, dhe një qeveri të fuqishme, një qeveri stabile, një qeveri jo me dy tretat, shumë më tepër se dy tretat, me një vëmërore cila do ditë totalisht e sakatuar pas asaj, dhe me një qeverisje 4 vjeçare shumë stabile. Për 4 vjet të arshëm, me një president i cili me sigurisë atërëzë do dale, do të arrijet cenzusi, dhe me një qeverije cila do t'i kishte në bazë vetim bitë 2 të tretat, ne sigurojmë të ardhmen tonë. Pas kështyre zgjedhje mund prapë partit politike të dalin me 2 bloqe, me 3 bloqe, së shme rëndësi. Por, këtë moment, mendoj se duhet investuar për një blok. Një blok i cili është pro-NATO-s dhe pro-bashkimit Europian. Në qëfë se jemi plot me goj, gjithë liderët mirë në ju, analizoni, Zaevi, Aliu, Ziadini, krejt me radhë, më thënë janë, NATO, EU, Amerika, kur kush nuk thot, as kush nuk thot ndryshe. Qëfë se janë, haj, kjo është një sfit shumë e madhe. A mund të avojmë këtë, për të mirën e qydetarë dhe për të mirën e vendit. Në atë mendoj se do të him në histori pozitivisht. Qofë se te i kalojmë vetë vetën, kjo është sfit e madhe për ta te i kaluar, por a mund të bojët edhe kjo, unë do të kështë të shiruar, dhe me dy dorë do të kështë votuar atë, ti themi, atë list, atë koalicion. Koalicion për një, vërtet për një Maqedoni më të mirë. Jo vetëm në letër, po në esencë. Zoti, Zudi, lëse dhe mëja, por edhe BDI-ja, për ta marrë një argument pro apo kundër zgjedhjeve të parakohshme parlamentare është vështirë. Mirë, për në arsyetimet e para nga të dy partitë politike u thanë se mbajtja e zgjedhjeve eventuale të parakohshme parlamentare do të ngadalësonin apo do të pengonin reformat e nevojshme për antarësimin e vendit në bashkimin evropian. Sa mbaj një vlerësimi tjetër? Realisht ata të tregojnë se janë të gatshëm që çdo herë të marrin pjesë në zgjedhje dhe kurdo që të jenë. Dhe nëse i analizon deklaratat e tyre, më njëherë do të vresh se janë kalkulime. Zaevi thotë, ne ende s'kemi vendos, mund ta vendosim nesër. Unë jam i sigurt se ata nuk do ta vendosin, se në këtë moment nuk është në dobi të vendit, po edhe në dobi të lidhjes socialdemokrate, asë në dobi të BDI-së që të ketë zgjedhje. Dhe ata deklarata që i japin se argumentet janë edhe pro, edhe kundër, unë mendoj se më në fund do të dominojnë argumentet se vendi s'ka nevoj për zgjedhje parlamentare të parakoshme, dhe se do të ketë vetëm zgjedhje presidenciale, të cilat do të jenë indikator shumë i fuqishëm, që pastaj dikusht filloj të bëj logari se a mund të ketë në vjesht zgjedhjet parlamentare parakoshme, dhe mbra me kam djek me vëmendje pikrisht këtë e tha edhe kryetari i VMRO-s i opozitës, i cili tha se ata mund të ikin tash, por nuk do të mund të ikin pa kufi, dhe ndoshta në vjesht do të kemi zgjedhje parlamentare. Pse mund të ndodhësht? Nëse lidhja socialdemokrate bindë shumë fiton në rundin e parë, dhe VMRO-ja për dështu procesi, bojkoton zgjedhjet në rundin e ditë, atëherë ne jim në një krizë të re politike. Dhe rrugë dalje do tjetë, me qenë se unë pata sukses, elektoratin votoj, se bashku me partnerët e koalicionit, mund atëherë që kajnë natë, që thotë zotin i Merselmani, një koalicion ma i gjërë, me orientim pro-perendimor, edhe të marim pjesë në zgjedhje, dhe të asigurojnë edhe një mandat 4 vjeqar.
se zakonisht partit kur janë pushtet dhe nuk janë sigurta se fitojnë, ato arrijnë pushtet, po mendojnë tan kohën si ta stërzgjatin pushtet, qeverisje. Dhe Zaevi tha, unë do të kisha shkuar në zgjedhje që këtë 2 vjet ose 2-3 sembo, ta zgjati edhe me katër tjera, mirë pa i s'ka siguri. Dhe në momentin e parë që ai do të ketë siguri, se ka ndryshuar, do me dhanë mendimi i votuesve, se shumica janë për ta mbështet këtë qeveri t'i ecë proceset, unë jam i sigur se zgjedhje të parakoshme do të ketë, por jo tash. Po, ka dhe një problem këtu, Miskovski në shka kalkulon. Republika e Maqedonisë ka marrë obligime të mëdha nga marrëveshja e Prespës. Nuk është, nuk mbarojnë ndryshimet kushtetuese, vetëm janë hapi i parë, uvertyra. Qeveria e Republikës Maqedonisë, mo nuk do të jetë qeveria e Republikës Maqedonisë, po qeveria e Republikës Maqedonisë Veriore dhe gjithë institucionet tjera do të fillojnë të ndryshojnë emrin. Atëherë Vomoroja do të vijë në elementin e vet. Se do të përdorje maksimalisht si kartë nacionale për ngritur paknajsit të qytetarët Maqedonas, dhe Miskovski me të vetën mire kalkulon, se në qofë se i hikën tani, do të balafaqohet më vonë, po më vonë do tjetë edhe më keqën do shta për Lesedomon, se atërës mbrenda paknesia, flas të qytetarët Maqedonas të cilët e vëndojnë interesin nacional të tyre si etnikum, për para interesit si familje, si qenje njërzore, për jetë më të mirë, para interesit qytetare vëndojnë. Më dhe, po, a ka t'il? Ka t'il plot. Në e shohën biseda, tani, për çdo ditë, bisedojnë me njerëzit. Më dhe, ke njerëz shumë të moderuar, të cilët bile-bile kanë votuar LSDM-n, po, kur vinë për çështje të emrit, ose çështje të ndjeshme etnike, ata nuk pejtohen me LSDM-n edhe me ndryshimin kushtetuese. Ashtu që këtu do të shohëm në situata të reja, prapë tham, do të ishte ideale të ketë një vizion të largët edhe kryeministri aktual i LSDM-s, po edhe liderët e partive politike shqiptare të bëjnë një front kundër të keqes së mundshme, mos them të keqes, po të keqes së mundshme që të na blokon pastaj të ardhmen e vendit, a paramendoni, ne shumë kollaj mund të blokojmë nga Greqia, nuk është e gatshme asgjë. Për arsye se mos zbatimi i ndryshimit të tabelave dhe emërtimit të institucioneve konform emrit të ri shtetëror, me automatizëm Greqia na bllokon neve dhe me automatizëm ne e bllokojmë vetveten. A një qeveri e ardhshme e vëmëros, me siguri se do ta bllokon atë proces. Edhe me siguri se ne prap do të ngecim edhe më keq se ku kemi qenë. Dhe me siguri se atëherë do të bëhet egzodusi i madh dhe do të humben ato shpresa. Shpresa të cilët do t'i largojnë tritë e vendit. Prandaj unë e them për shumë qytetarë ndoshta duket kjo si utopi, por për të mirën e vendit unë shumë mirë e kam menduar këtë kur e them. Duhet një blok, një front properëndimor që Maqedonisë t'ia mbyllje krejt gjasat negative të mundshme dhe rreziqet e mundshme. Ne kemi kaluar aq mandate kanë kaluar. Pi 90-ave këndeje, atë zgjedhje kanë kaluar, atë vite kanë kaluar, 4 vite për sakrifikuar çdo parti politike për të mirën e vendit dhe qytetarëve nuk është shumë. Por nga ana tjetër, mbyllën për të 4 vite, ne mundet 4 vite një mandat mund komplet reforma ti realizon sa i takon antarësimit në B. Të hapë shumë kapituj që do t'i absolvon për të antarësuar në B. Shumë punë mund të kryen për 4 vjetë. Zotë Ymer, a thu Maqedonia më dal nga dal për pregaditet edhe për të shkuar dhe në zgjedhjet e parakoshme parlamentare, këtë e them duke marë parasysh dy qëndrimet e fundit të cilat u publikuan para fillimit e emisionit të sontëm, nga dy funksionar të lartë të BDI dhe LSDM-s. Zëvendës Kryeministri për Çështje Evropiane, Bujar Osmani, ka deklaruar se thot para konferences së parë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian, nëse mbahen zgjedhjet, kompromitohet procesi. Por, thot megjithatë, nëse opozita imponon edhe situata për bllokime të mundshme të institucioneve, atëherë zgjedhjet janë të pashmangshme. Në këtë linjë është edhe deklarata e Oliver Spasovskit, i cili thot se nuk është në pyetje gatshmëria e partive për të shkuar apo për jo për në zgjedhjet e parakohshme parlamentare, por duhet të japim përgjigje shumë aspekteve, se nga dhe në çfarë drejtimi do të shkon vendi. Për çfarë aspekte ka fjalën nuk e di konkretisht, po
Po përgatitet një teren, apo vetëm thjesht është ende matje e... Matje është edhe Oliveri, edhe Bujari, edhe gjithë ne, dimë se opozita sot nuk ka kapacitet e blokuese. Opozita Macedonase, flasim tani, nuk ka, opozita Shqiptare nuk blokon. Bojkotin e kanë si adut. Si adut. Këtu duhet të jenë të menqur partitë politike që duhet garojnë me kandidatë. Por tani, opozita Macedonase i kontrolon një komunë? Një. Kavadarcin edhe një komunë tjetër, e cila ishte? Qështë... Kavadarcin veç më nuk e ka. Më thënë, gati se nuk kontrolon asë një institucion pushtetit lokal. Në qeveri nuk ka ndikim, për asyje se ata i humbën 8 deputet dhe tani qeveri i ka 2 tretat. Me qëfar u panë protesta, nuk kishin kapacitet. Tentuan të bajnë protesta para qeveris, para parlamentit, për pakënaqësin e ndryshimeve kushtetuse, dështuan. Ashtu që opozita, sot për sot, nuk ka kapacitet për të blokuar. Ato kanë kapacitet legjitim për kërkuar zgjedhjet parakoshme. Po për të blokuar, jo. Ashtu që këto deklarata ma tepër janë kalkulim, se në qofë se na blokojnë, po nuk ka mundësi të blokojnë. Për arsye se u pas se ato nuk kanë as kapacitet institucional, as kapacitet njerëzor për të bllokuar. Mirë po, në qoftë se dilet në zgjedhjet parakoshme, shumë qytetarë, se qytetarët, veçanërisht votuesit, flasin te pala Maqedonase se janë heshtin, pastaj në kuti bëjnë çuditërin. Ashtu që atëherë se mund të jetë befasia shumë e madhe tek kutia. Ktu duhet të pas të kujdes. Do të gjeli cekat pak më parë se vetë ndoshta nuk kanë atë kapacitet për ta penguar apo për ta bllokuar sistemin. Mirë po, a mund të pritet nga opozita në veçantë Maqedonas se gjithë një plas për VMRO dhe PMN-n që ata mund të kushtëzojnë mbajtjen e zgjedhjeve, daljen e zgjedhjeve presidenciale me mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Pikrisht atë janë duke e bërë ata. Të vetëdijshëm se vetëm zgjedhjet presidenciale nuk zgjedhin asnjë situatë. Ata tash kanë ngritë iniciativë që së bashku me zgjedhjet presidenciale, edhe lokale në tre komuna, të jenë edhe zgjedhjet e parakohshme. Po, vendet e zbrazta. Dhe i kanë analizuar të gjitha, domethënë, rrethanat, shërbimet analitike të partisë, ndoshta kanë ardhur në përfundim se tash është momenti. Ndoshta edhe të vetëdijshëm se kjo shumicë parlamentare s'ka nevojë që të shkohet në zgjedhje të parakoshme, për shkak se janë një sër procesesh që pritet të tejkalohen në reforma e ndryshime, domethënë në të mirëqenjes, ndryshime ekonomike. Për shkak se kryeministri Zefa u deklaru se 2019 do të jetë vit që do të dëshmojmë diçka në favor të ekonomisë që ta vrejnë edhe atë ndryshim qytetarët, përveç ndryshimeve politike që arriti marveshin. Dhe tash opozita kushzon që së bashku me zgjedhjet presidenciale të mbahen edhe zgjedhjet e parakoshme parlamentare. A rast se kjo nuk i mundsohet, atëherë unë jam i sigur se ato do të lozin në letrën e bojkotit që mos arjet cenzusi dhe detirimi i qeveris, i partnerve, do me dhanë, që janë në koalicionin qeveritar, që në një afat tjetër të... Jo, mos arritja e cenzusi do të ishte fitore për opozitën Maqedonase. Ato atëherë do të thoshim për s'dyti herë, ja kapaciteti i partive politike komplet pushtet me gjithë shqiptarët. Po, po. 40% nuk kanë. Nuk i patën referendum, nuk i kanë zgjedhje, tani s'kan legitimitet ato të drejtojnë. Do të luajnë atë letër. Domethënë, ata përgatiten për këtë çështje. Për atë shumë e rëndësishme është partitë në pushtet, partitë të cilat kalojnë këtë situatë. Pronatos dhe Uta me mjeshtritë të kalojnë këtë situatë. Zotri Zudi, zotë Ymer, unë ju faleminderit që ishit pjesë e debatit të sonëtëm në Argument. Ne me siguri se edhe në emisionet në vazhdim do t'ja kushtojmë në veçantë zgjedhjeve presidenciale edhe emisioneve të tjera. Ishte kënaqësia edhe për ne. Faleminderit për ftesën. Shkues të nderuar, ndoqët që të debatin e drejt për drejt Argument, të cilin ja kushtuam zgjedhjeve presidenciale dhe mundësisë së mbajtjes të zgjedhjeve eventuale të parakohshme parlamentare. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.